Mbrëma të nderuar televizionistë, nisi emisioni qendror të lajmeve këtu në Channel One. Do të keni mundësi të jeni me trejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, si dhe vetëm pas pak Luan Hajdaraga, politolog dhe përfaqësues i Partisë Socialiste, do të jeti i ftuar në intervistën e mbrëmjes përballë gazetares Klera Dervishi. Pas publikimit në Channel One, dhe efekteve anësore të produkteve dietike, ka reaguar dhe shoqata e mbrojtjes së konsumatorëve. Kreu i saj Islam Cani shprehet se këto produkte, përveç mos produktivitetit, shkojnë deri në probleme të shfaqjes së sëmundjeve kancerogjene. Pas publikimit në Channel One të efekteve anësore të produkteve dietike, ka reaguar edhe shoqata e mbrojtjes së konsumatorëve. Islam Cami, kreu i shoqatës së mbrojtjes së konsumatorëve, shprehet se këto produkte, veç mos produktivitetit, shkojnë deri në probleme të shfaqjes së sëmundjeve kancerogjene. Nuk mund të kthehet ajo produkt që e përdorim për çaj në formë tablete pa një bashkus. Duhet të thotë për çfarë është bërë ambalazhimi. Ky është ambalazhimi i mbrojtshëm i produktit. Në formë çaje apo në formë qushti apo në formë tableta, gjithë kur them ambalazhim, quhet e mbrojtshmja për ta ambalazhuar, për t'i dhënë formën. Pra, shijen, për t'i dhënë ngjyrën, mund ta kthejmë dhe me ngjyra. Të gjithë këto pasaj kemi të bëjmë me kimikate dhe duhen deklaruar. Kur nuk deklarohen, këto e qenë të smurin deri në format kancerogjene. Cami shprehet se më së shumti bëhet fjalë për produkte të cilat vijnë në formën e çajrave të ndryshëm, qumshtit apo pilulave, të cilat shiten me anë të telefonit apo internetit, që sipas tij nuk janë tërësisht bimore, por kanë gjyrues, parazit dhe kimikat të cilat nuk bëhen të ditura. Qofse përdoren këto mjete, duhet të thuhet qartë. Kjo lënd ka këto përzierje, ka këtë efekt dhe efektin nuk duhet t'i mashtrues. Në qoftë se jepet në forma qesesh, të fshehta apo forma kështu, ajo është krejtësisht mashtruese. Prej ditësh mjek e dietolog të ndryshëm kanë apeluar mos përdorimin e këtyre çajrave dietal. Nervoza, presioni i lartë i gjakut, paqëmësia, hiperaktiviteti, lodhja, marrje mendja, aritmi e zemrës janë vetëm disa nga efektet anësore, por ajo që është më e rrezikshme sipas specialistëve është se përdorimi i tyre mund të na kushtojë edhe jetën. Ministri i Drejtësisë Nasip Naço ka lënë sot të kuptohet ndarja e thellë që ekziston mes antarëve të Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Naço shpreh kundër vendimit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë për rikthimin e ish-prokurores së përgjithshme Ina Rama në gjykatën e apelit në Tiranë. Në qendër të diskutimeve në mbledhjen e sotme të Komisionit të Ligjeve ka qenë disa ndryshime dhe shtesa në projekt ligjin sa i përket të drejtave dhe trajtimit të dënuarve dhe të paraburgosurve. Gjatë fjalës së tij, ministri i Drejtësisë Nasip Naço i atribuoi keqeverisjes kaluar gjendje me të cilën po përballen ditët e sotme institucionet e ekzekutimit të vendimeve penale, duke akuzuar drejtpërdrejtë qeverinë Berisha në mënyrën dhe në procedurat që ka dhënë sa i përket dhënjes së lejeve të dënuarve në fushatën elektorale të zgjedhjeve të 23 qershorit. Rrëzimi i kërkesës së ish-kryeprokurores Ina Rama për të rikthyer në postin e gjyqtares në gjykatën e apelit ka nxjerrë edhe një herë në pah ndarjen që ekziston mes antarëve të Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Një ditë pas refuzimit të kërkesës nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë, ministri i Drejtësisë Nasip Naço ka pranuar se ka qenë propozimi i tij vendosja në rendin e ditës së kërkesës së kryeprokurores. E kam propozuar që të futet në rendin e ditës sepse ishte në përputhje të plot me ligjin. Kërkesa zvarritesh për rreth një viti. Sigurisht që ta kam votuar pro sepse ishte një drejtë që parashkohet në ligj. Prokurori përgjithshëm kur mbaron detyrën me pëlqimin e vet mund të rri, mund të punoj prokuror në prokurori të përgjithshme, mund të ver në atë vend që ka qenë ose një vend të barableshëm me të, nuk i nënshtrohet konkurrimit, ligji flet qartë për ata që duan ta lexojnë qartë. Qendrimi i Ministrit të Drejtësisë për rrëzimin e kërkesës së kryeprokurores erdhi pas mbledhjes së Komisionit të Ligjeve. Në ato u diskutua për disa ndryshime në projekt ligjin për të drejtat dhe trajtimin e të burgosurve. U bë me dije se po bëhen gati 11 kallëzime për ish-zyrtarët e institucioneve të ekzekutimeve të vendimeve penale me akuzën e abuzimeve në lidhje me dhënien e lejeve shpërblyese gjatë fushatës elektorale të zgjedhjeve të 23 qershorit. Periudha janar-shtator e vitit 2013, si një vit elektoral ku lejet shpërblyese za ato të veçanta ja dhënë pas një kriter ligjor. Vetëm në periudhën një vjeçare, në sistemi penitenciar janë dhënë rreth 2500 lej shpërblyse, rreth 490 lej të veçanta. Pas verifikimit që kemi bërë, Ministria e Drejtësisë do bëjë kallëzim për ndjekje penale për rreth 11 zyrtar të lartë të institucioneve të vuajtjes dhe ekzekutimit të vendimeve penale. Interesimi të deputetëve në komision për sa i përket burgjeve private, ministri i Drejtësisë u shpreh se nëse do të ketë një nisë të tillë, qeveria është e hapur. Këshilli i Lartë i Drejtësisë ka reaguar pas deklaratave të ministrit të Drejtësisë Nasip Naço në lidhje me rrëzimin e kërkesës së ish prokurores së përgjithshme Ina Rama për të rikthyer si gjyqtare.
Në një deklarat për shtyp, KLD thekson se vendimet e saj nuk kanë ndikim politik dhe asnjë majorancë nuk mund t'i imponojë asnjë lloj vendimmarrje. Këshilli i lartë i drejtësisë gjithashtu shpreh se për çdo gjyqtar apo ish gjyqtar që kërkon të ushtrojë detyrën në një gjykat apeli, është e drejtë dhe e ndershme që t'i nënshtrohet konkurrimi të barabart me pretendentët e tjerë. Për të mbyllur rrugën çdo keq interpretimi të ligjit, Këshilli i lartë i drejtësisë sqaron se zonja Rama nuk e ka shfrytzuar asnjëherë të drejtën e saj ligjore për të kërkuar rikthimin e gjykatën e apelit për krime të rënda, në të cilën ka ushtruar detyrën e gjyqtarit përpara zgjedhjes si prokurore e përgjithshme. Gjykata e apelit për krime të rënda nuk është e barazvlefshme me asnjë gjykatë apeli në vend për sa i përket karrierës, trajtimit financiar, të drejtës për mbrojtje dhe një sër të drejtash të tjera, shprehet në fund të deklaratës Këshilli i Lartë i Drejtësisë. Sfidat e Shqipërisë për integrimin në Bashkimin Evropian ishte edhe fjalimi kryeministrit Edi Rama përpara një auditori në Universitetin Prestigjioz të Oxfordit. Rama theksoi edhe rëndësinë e bashkëpunimit rajonal. Në vim të turit të tij në Londër, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama zhvilloi edhe një fjalim në Universitetin më prestigjioz të Oxfordit. Duke folur para auditorëve të studentëve, Rama u ndal tek zhvillimet në Ballkan dhe perspektivës së këtij rajoni në Bashkimin Evropian. Rama, duke analizuar të shkuarën e rajonit, shpalosi vizionin e qasjes e qeverisë shqiptare për një të ardhmë evropiane të të gjithë Ballkanit, jo thjesht si pjesë gjeografike, por edhe si bartës i vlerave të saj. Europa nuk është një destinacion jashtë nesh. Europa duhet të jetë dhe Europa është një destinacion brenda nesh. Arsyeja e parë dhe më e rëndësishme përse Ballkani ka nevojë për një bashkim evropian të fortë dhe duhet të bëhet pjesë e saj, janë vlerat mbi të cilat u themelua Europa dhe ajo që ato vlera përfaqëson sot. Ndërsa e paraqiti integrimin evropian si një shtyllë kryesore dhe prioritet madhor të politikës së jashtme të Shqipërisë, kryeministri nënvizoi se qeveria shqiptare merr këtë proces në radh të parë si një sfidë të brendshme për të ndërtuar në vend pikërisht këto vlera që Evropa përfaqëson. We are committed to make all the required steps in order to obtain the candidate status. Ne jemi të vendosur të ndërmarrim të gjitha hapat e kërkuar në mënyrë që të marrim statusin e vendit kandidat. Ne do të punojmë fort duke mbajtur gjithmonë në mendje se integrimi në Bashkimin Evropian nuk është vetëm një destinacion, por është një set vlerash dhe standardesh që ne si fillim duhet i ndërtojmë në vend. Kjo lidhet me vullnetin ton për të kontribuar në suksesin e një projekti ndërkombëtar brillant të një Bashkimi Evropian që kontribon ndërkaq për begatinë e miliona njerëzve, që krijon shoqëri akoma më të hapura dhe që kontribon për një botë më të barabartë. Në përmbyllje të fjalës së tij, kryeministri Edi Rama përcolli mesazhin e fortë të besimit se Shqipëria me brezat e saj të rinj nuk do të jetë vetëm përfituese, por edhe kontribuese në Bashkimin Evropian. Propozimet për ndryshimin në ligjin për statusin e nënpunësit civil duket se kanë qenë objekt debatesh mes majorancës dhe opozitës në mbledhjen e kryetarëve të grupeve parlamentare. Propozimet për ndryshimet në ligjin për statusin e nënpunësit civil duket se kanë qenë objekt debati mes pozitës dhe opozitës në mbledhjen e kryetarëve të grupeve parlamentare. Për post kësaj, një temë debatueshme ka qenë edhe shkarkimi i Zana Xhukës nga posti i kryeinspektores së LDKP-s, por ky argument më së shumti është artikuluar nga kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike në konferencë Edi Paloka. Pas mbledhjes së konferencës së kryetarëve, ministri i Shtetit për marrëdhëniet me parlamentin Ilirian Celibashi bëri të ditur se në mbledhje janë paraqitur propozimet e majorancës për ndryshimet në ligjin për nënpunësin civil. Por këto propozime nuk u votuan, duke vijuar me kontaktet me opozitën që edhe ajo të bëhet pjesë e këtyre ndryshimeve. Gjykuam dhe vlerësuam që të shtym kohën e diskutimit, qoftë në seancë, por qoftë edhe në komisionet përkatëse kuvendore të këtyre amendamenteve. Me qëllim për të patur mundësinë për të diskutuar dhe për të arritur mundësisht një konsensus me opozitën lidhje me këto ndryshime amendime. Në situatën kur tashmë gjykata kushtetuese ka marrë vendimin në lidhje me aktin normativ të qeverisë për shtyrjen e fillimeve të efekteve të këtij ligji, jemi të detyruar dhe të obliguar të zbatojmë vendimin e gjykatës kushtetuese, sipas të cilës akti normativ i qeverisë është konsideruar antikushtetues. Por këndvështrim krejt të ndryshëm ka dhënë kreu i grupit demokrat Edi Paloka në lidhje me këtë mbledhje. Ai ka deklaruar se edhe në këtë mbledhje majoranca shfaqi arrogancën e saj duke mos pranuar kthimin e kushtetueshmërisë dhe zbatimit të ligjit nga kuvendi. Ne kërkuam që konferenca e kryetarëve të diskutonte kthimin e ligjshmërisë dhe kushtetueshmërisë në parlament, por na u kthye me të njëjtën arrogancë që po shohim për ditë, me të njëjtën arrogancë që kthehet deputetëve të opozitës, që u kthehet shoferëve të furgonave, atyre që largohen nga puna. Do të marrim vendimet tona për t'i dhënë përgjigjen e duhur
një majorancë tillë arrogante dhe anti-qytetare. Përveç amendamenteve për nëmbusjen civil, pjesa agjendës së kësaj mbledhje kanë qenë edhe kalendari trejavor i punimeve të kuvendit, ndryshime në kodin penal lidhur me personat që përfshihen në konfliktet armatosura jashtë territorit të Shqipërisë, si edhe paketa antikorrupsion. Seansa e ardhshme plenare duket se do të tregojë marrëdhënien e re të opozitës me parlamentin. Kryetari i Partisë Demokratike Lulz Zimbasha ka mbledhur aleatët për të vendosur aksionin e ardhshëm opozitar. Aksioni i ardhshëm opozitar dhe strategjia që do të ndiqet nga Partia Demokratike me aleatët e saj ka qenë në qendër të takimit të zhvilluar në Selim Blu të kryetarit të partisë Lulz Zimbasha me krerët e partive të djathta. Në përfundim të takimit, Basha u shpreh se po koordinojmë aksionin ton opozitar në lidhje me shkeljen e paprecedent të ligjit të kushtetutës rregullores së kuvendit nuk u rrista antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Sjelljes anti-ligj, anti-kushtetut dhe në thelb anti-europiane të kësaj majorance, e cila rekordit saj të zi në opozitë si bllokuese e statusit, po i vendos një rekord tjetër të zi tashmë në majorancë si faktore, në fakt si dirigjente e rrezikimit të aspiratës mbar popullore shqiptare për integrim në Bashkimin Evropian. Menjëherë pas takimit, kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu deklaroi se vendimi për marrjen ose jo pjesë të opozitës në punimet plenare do të merret të njëjtën para fillimit të seancës në kuvend. Do të vendosim të gjithë së bashku ditën e njëjtën në mëngjes se kush do të jetë veprimi brenda parlamentit, jashtë parlamentit e kështu me radhë. Por ajo që nuk kemi për të planuar është që ne të vazhdojmë të jemi pjesë e një parlamenti i cili nuk do të funksionojë sipas rregullave dhe ligjit. Pak ditë më parë, në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, kreu i saj Lulz Zimbasha pasi prezantoi shqetësimin e tij për gjendjen e qeverisë së pjesës së protestës opozitare, do të jetë edhe rishikimi i marrëdhënieve me parlamentin. Firmoset nga Ministria e Integrimit Klajda Gjosha dhe ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Hector Esekuj, projekti IPA 2013 për Shqipërinë. Ky projekt ka për qëllim investimin prej 82 milion euro në disa sektor strategjik. Ministria e Integrimit Klajda Gjosha dhe ambasadori i Bashkimit Evropian në vendin tonë Hector Esekuj firmosën sot programin kombëtar të 2013-s për Shqipërinë si një instrument asistence për të mbështetur reformat kryesore në vend. Ministria e Integrimit dhe ambasadori Sekuj u shprehën se ky program do të mbështesë reformën në drejtësi, transport, mjedis, punësim, bujqësi e të tjerë. Vendi ynë mbështetet nga instrumenti financiar i BE-s IPA, asistencë kjo që synon mbështetjen e prioriteteve për antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian, si forcimin e institucioneve demokratike dhe shtetit të së drejtës, reformën e administratën publike, reformat ekonomike, respektimin e të drejtave të njerëzit dhe minoriteteve, promovimin e barazisë gjinore, mbështetjen e zhvillimit të shoqërisë civile dhe avancimin e bashkëpunimit rajonal. Dhe sot, dita e sot është një ditë përgjegjësi nga ana e Bashkimit Evropian, Komisioni që të mbaj premtimet e veta për asistencën financiare, dhe përgjegjësi nga ana nga pala shqiptare që të sigurohet pra pikërisht që kjo asistencë të financiare të thotë vërtet rritje ekonomike, zhvillim dhe integrim për qytetarët e vendit. Programi IPA 2013 përfshin një shumë prej 82 milion euro dhe do të financojë 19 programe. Numri 1 i organit të akuzës ka njoftuar ristrukturimin e prokurorisë së përgjithshme. Në analizën vjetore të këtij dikasteri, Lalla ka kërkuar rezultate më konkrete për sa i përket luftës kundër korrupsionit dhe kriminalitetit. Ristrukturohet prokuroria e përgjithshme. Në analizën vjetore të prokurorisë përgjithshme, kryeprokurori Adriatik Lalla ka kërkuar rishikimin e strukturave me qëllim rezultate më konkrete për sa i përket luftës kundër korrupsionit dhe kriminalitetit. Në takimin me drejtorët dhe prokurorët në prokurorinë e përgjithshme, Lalla kërkoi prej tyre forcimin e rolit kontrollues mbi strukturat e shkallës së parë dhe të apelit. Në bazë të strukturës së re, sektori i hetimit të krimit ekonomik dhe korrupsionit ngrihet në nivel më të lartë në Drejtoritë e Hetimit të Korrupsionit. Kjo strukturë, e cila do të drejtohet nga prokurori Altim Binaj, do të synojë të koordinojë veprimtarinë e njësive task force dhe do të rrisë rolin e tyre në luftën kundër korrupsionit, u shpreh kryeprokurori. Po ashtu, me qëllim ndikimin mbi gjykatën e lartë për të marrë vendime unifikuese për çështje problematike që trajtohen në mënyra të ndryshme nga gjykata të ndryshme të Shqipërisë, Lalla do drejtojë personalisht edhe drejtorinë gjyqësore në prokurorinë e përgjithshme. Në kuadër të hetimit dhe parandalimit të krimeve kompjuterike dhe bankare, Lalla njoftoi gjithashtu krijimin e sektorit të krimeve kibernetike në prokurorinë e përgjithshme, e cila do të drejtohet nga prokurori Arçile Koça. Në mbledhje u prezantua edhe riformatimi i drejtorisë së studimeve në prokurorinë e përgjithshme, e cila do të formalizohet brenda pak ditëve dhe do të drejtohet nga një prokuror, duke u nisur nga nevoja për plotësimin e disa vendeve vakante të krijuara në prokurorinë e apelit dhe në prokurorinë e krimeve të rënda,
si edhe duke vlerësuar se në këto pozicione i kërkohen prokuror me eksperiencë në hetim. Lalla kërkoi nga ana e prokurorëve të prokurorisë së përgjithshme që nëse e vlerësojnë të paraqisin kërkesat e tyre për plotësimin e këtyre vendeve. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur sot në kryeqytet. Forcat e policisë të komisariatit numër 5 kanë vënë në pranga 49-vjeçarin Gzim Alushi me 4 kallope tritoli në brez. Një 50-vjeçar është arrestuar para ditën e sotme pasi u kap me 4 kallëpe dinamit në brez. Gzim Alushi kishte udhëtuar nga mati dhe u arrestua në qendër të Kamzës nga forcat e komisariatit numër 5 të kryeqytetit. Kallëpet e dinamitit Alushi i kishte fshehur poshtë rrobave. Me anë një njoftimi për shty, policia bën me dije se kapja shtetasit Gzim Alushi u bë pas marrjes në kohë të një informacioni të strukturave të policisë mbi vendodhjen e tij dhe posedimin të lëndëve plasëse. Pas kontrollit të imdësishëm të ushtruar në ambientet e një lokali ku po qëndronte shtetasi i lart përmendur, u gjetën të fshehura në trup disa kallëpe lëndë plasëse e lloj dinamit. Pas arrestimit, 50-vjeçari u dërguan në ambientet e komisariatit numër 5, ku dhe u morë në pyetje dhe më pas u dërguan në ambientet e izolimit të drejtorisë së policisë të Tiranës. Si pas përgjigjeve të ti, eksplozivin e posedonte që prej vitit 1997 duke deklaruar se e kishte marrë nga depot e hapur apo në atë vit. Policia ndërkohë ka nisur kontrole në banesën e Alushit në Mat, si dhe ka nisur shoqërimin e të afërmbe të ti për marrjen në pyetje, në cilësinë e personave që mund të kenë dieni për ngjarjen. Mbetet ende e paqartë nëse eksplozivi kishte si qëllim shitjen apo kryerjen e ndonjë akti terrorist. Mbetet për të parë në orët në vijim nëse i arrestuar Gzim Alushi do t'i jap detajet e tjera. Arrest me burg është masa e sigurisë për Tom Bregun, i akuzuari për marrëdhënie seksuale me vajzën e tij. Përballë trupit gjykues, Bregu ka mohuar të ketë lidhje me akuzën që është ngritur, ndërsa ka thënë se çdo gjë është e trilluar nga vajzat e tij, me të cilat kishte kontradikta që në vitin 2009 kur ka dalë edhe nga burgu. Gjykata e rrethit të Shkodrës ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg ndaj 62-vjeçarit Tom Bregu, i akuzuar se ka kryer marrëdhënie seksuale me vajzën e tij 14 vjeç, me iniciale M.B. Përballë trupit gjykues dhe prokurorit shtetasit Tom Bregu, ka mohuar të ketë lidhje me akuzën që është ngritur, ndërsa ka thënë se çdo gjë është e trilluar nga vajzat e tij, me të cilat kishte kontradikta që në vitin 2009, kur ka dalë nga burgu. 62-vjeçari është shprehur se prej një viti, 14-vjeçaria ka pasur një lidhje me një djalë nga një fshat tjetër. Sipas dëshmisë së tij, vajza ka kryer marrëdhënie seksuale me këtë person tek ish salla e fshatit, ndërkohë që kishte kërkuar që të mos shkonte tek familja e djalit. Tom Bregu ka deklaruar se vajza e tij, e cila akuzon për dhunë seksuale, është manipuluar nga motrat e saj, të cilat disa vite më parë kanë qenë studente në shkollën e lartë dhe janë larguar pa dijenin e tij, njëra në Itali dhe tjetra në Sloveni, për çka edhe nuk i ka pranuar më në shtëpi. Prokurori i çështjes, Xhevahir Lita, ka kërkuar nga gjykata që të shpallë të lishëm arrestimin e Tom Bregut. Trupi gjykues i kryerësuar nga gjykatës Andri Ymeri ka shpallur të lishëm masën e sigurisë arrest me burg për shtetasin Tom Bregun, ndaj të cilit të rëndojnë akuzat e kryerjes së marrëdhënies seksuale me personat e familjes në lidhje gjaku. Emitura është marrë nën kujdesin e policisë dhe ndodhet në një qendër rehabilitimi në Tiranë. Ndërkohë, Tom Bregu ka qenë më herët i dënuar me 15 vjet e burg për vrasje dhe vetëm 2 vjet më parë është liruar pasi ka kryer dënimin. Dhe tani do të ndiqim një blok me lajme shkurt nga Kronika. Ish drejtoria Luisnit në Elbasan, Lorenzo Stopalli dhe nëntë vartës të ti, janë dërguar në prokurori për akuzën se kanë abuzuar me detyrën duke dhënë legalizime në kundërshtim me ligjin. Padia penale u dorëzua pasi kontrolli i lartë i shtetit ushtroi auditim në drejtorinë rajonale të Agjencisë Legalizimit, Urbanizimit, Integrimit të Zonave Ndërtimeve Informale në Elbasan për periudhën janar 2011-2013. Sipas KLSH-s, në 167 dosje legalizimi është konstatuar një diferencë madhe sipërfaqes për legalizim me sipërfaqen e legalizuar, duke i shkaktuar një dëm shtetit prej 4 milion dollar. Prokuroria e rrethit gjyqësor Shkodër dërgon për gjykim kërkesën ndaj kryetarit të komunës Postrip Faz Shabaj, sekretarit të shoqatës së misionarëve të paqes Nikol Shullani, tre kryepleq dhe 7 shtetas, të gjithë të akuzuar për falsifikim dokumentash me qëllim përfitimin e azilit në Belgjikë. Personat e mosipërm nëpërmjet dokumentave të rrem kanë lëshuar vërtetime të falsifikuara, sikur shtetas të ndryshëm kanë qenë të përfshirë në gjakmarrje. Nga hetimi ka rezultuar se faktet e paraqitura në dokumentacion janë të gjitha të pavërteta. Gjykata e Tiranës ka shpallur fajtor 4 punonjëse të maternitetit Mbretëresha Geraldine në Tiranë nën akuzën shpërdorim detyre. Katër të akuzuarit kanë falsifikuar bllloqet e hyrjedaljeve të medikamenteve dhe pajisjeve të nevojshme spitalore, duke shkaktuar një dëm financiar për spitalin, e cila është provuar në shumën e mbi 700.000 lekë të reja.
Hetimi ka provuar gjithashtu se në farmacinë e spitalit janë gjendur në mënyrë të kundërlishme medikamente të skaduara që në vitin 2008, por që në flethyrje është bërë si datë skadence viti 2010. Policia Kavajës ka arrestuar përgjesin e kompanisë Qes Shpërndarje për degën e Kavajës Ermil Gjuzi, 28 vjeç, për përvetësim të 1 milion lekëve të reja nga debitor të ndryshëm. Gjuzi ushtronte presion ndaj debitorëve për të ndërprerë energjinë elektrike në rast se nuk i paguanin atyre ushfet. Në këtë mënyrë, Gjuzi ka përvetësuar nga debitor të ndryshëm ndaj kompanisë Qes Shpërndarje 1 milion lekë të reja. Sipas burimeve, arrestimi i Gjuzit vjen pas një hetimi të paktën 1 mujor mes policisë dhe prokurorisë së Kavajës. Ministri e zhvillimit urban Eglantina Gjermeni ka bërë të ditur sot se së shpejti do të ketë një ligj të ri pikërisht për turizmin. Gjermeni ka premtuar se para miratimit të tij në parlament, ai do të diskutohet edhe me grupet e interesit. Shumë shpejt Shqipëria do të ketë një ligj të ri për turizmin. Lajmin e ka bërë të ditur ministra e zhvillimit urban dhe turizmit Eglantina Gjermeni gjatë nënshkrimit të marrëveshjes për trajtimin dhe certifikimin e guidave turistike. Ministra e vlerësoi këtë projekt ligj si zhvillim në këtë sektor, ndërsa burime dije se përpara sa ai të kalojë në kuvend për miratim, do të ketë konsultime me grupet e interesit. Gjithë puna dhe përqendrimi që kemi për të zhvilluar një turizëm të qëndrueshëm në Shqipëri dhe për të konkuruar fort në rajon, një nga komponentet është edhe trajnimi, kualifikimi dhe licencimi i guidave turistike në Shqipëri. Ky projekt pilot jam e sigurt që do të vazhdojë të sqirohet dhe mëtej, duke dashur që turistëve që vinë në Shqipëri t'i ofrohet një shërbim etik i kulturuar dhe me njohuri bashkohore në të gjitha nivellet, qoftë për trashëgimin kulturore, historike, vlerat, identitetin e shqiptarve. Si pjesë e nënshkrimit të kësaj marrëveshje, ekspertët e këtij sektori e mirëpritën me kënaqësi këtë hap, pasi sipas tyre kontribon në zhvillimin e mëtejshëm të turizmit. Vetë qendra që unë përfaqësoj për CV-n e vetë që ka orientuar nga projektet përkatëse, po dhe për një rjet ekspertësh teknik dhe profesional dhe akademik, mendoj që do përballojmë projektin pilot për guidimin, për trajnimin, kualifikimin dhe më pas certifikimin sipas procedurave rregullore ligjore të guidave të para, të cilat besoj që para sezonit të ri turistik do të jenë të licencuara dhe të certifikuara sipas programit detajuar. Gjatë nënshkrimit të kësaj marrëveshje, ministrja Eglantina Gjermeni e pyetur nga gazetarët, u ndale edhe në të tjera probleme që has ky sektor në vendin tonë. Shefja për politikë të jashtme, Catherine Ashton, gjatë vizitës së saj në Ukrainë, ka deklaruar se Bashkimi Evropian do të ofrojë ndihmë ekonomike për këtë vend. Gjithashtu, Ashton paralajmëroi Rusinë që të lërë Ukrainën të gjejë rrugdaljen nga kriza politike. Bashkimi Evropian do të ofrojë mbështetje më të madhe për Ukrainën. Këtë ka deklaruar shefja e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, Catherine Ashton, gjatë një konference për shtyp në Kiev. Ashton theksoi se institucionet financiare perëndimore po mundojnë mbi mënyra për të ndihmuar ekonominë e Ukrainës, të rimkëmbet nga 3 muaj protesta politike. Shefja e politikës së jashtme së Bashkimit Evropian i bëri thirrje Rusisë ta lejojë vendin të gjejë rrugdalje nga kriza politike. Parlamenti i Ukrainës votoi pro gjykimit të presidentit të shkarkuar dhe të shpallur në kërkim ndërkombëtar nga gjykata e Hagës për akuzën e krimeve të rënda të kryer gjatë protestave të dhunshme antiqeveritare, ku humbën jetën 100 persona dhe rreth 500 të tjerë u plagosën. Ne i kërkojmë gjykatës së Hagës që të vendosë kush janë fajtorët e këtij krimi kundër njerëzimit dhe të shpallë në kërkim. Viktoria Nukovic, si të gjykohet ish ministri i Brendshëm Vitali Zakhaenko dhe ish prokurori i përgjithshëm Viktor Pshonka thyen në rezolutën e miratuar me një mazhorancë të gjerë në parlament. Ish presidenti Viktoria Nukovic u shkarkua ditën e shtunë dhe parlamenti vendosi hetimin e tij për akuzën vrasje në masë. Në zgjedhjet e parakohshme presidenciale, të cilat do të mbahen datën 25 maj, një nga liderët e opozitës ish kampion i boksit Vitali Klitschko ka konfirmuar se do të kandidojë për postin e presidentit, ndërkohë që Julia Timoshenko është shprehur se ende nuk ka marrë një vendim nëse do të kandidojë në zgjedhjet presidenciale. Ministra e Kulturës Mirela Kumbaro ka prezantuar sot projektin mbi thesaret e trashëgimisë shqiptare, një bashkëpunim i studentëve dhe Institutit Shqiptar të Monumenteve bazuar në 3 objekte të rëndësishme kulturore në Shqipëri. Një produkt i përbashkët në interes të politikave kulturore dhe një bashkëpunim i frutshëm që në fushën e kulturës siguron një hapësirë pa kufi dhe pa barriera. Kështu ka cilësuar ministra e Kulturës Mirela Kumbaro projektin mbi thesaret e trashëgimisë shqiptare, të prezantuar sot në Muzeun Kombëtar. Ekspozita është një bashkëpunim i studentëve të 3 universiteteve italiane dhe Institutit Shqiptar të Monumenteve, bazuar në 3 objekte të rëndësishme kulturore në Shqipëri, si Muzeu Arkeologjik në Tiranë, Muzeu Arkeologjik i Durrësit dhe Amfiteatri i Durrësit.
Ministra e Kumbaro shtoi se thesaret e trashëgimisë kulturore shqiptare janë një terren ku ndërthuren kulturat, një urë komunikimi. Janë terrene ku ndërthuren kulturat, ku dialogu kulturor është jo vetëm si fjalë, jo vetëm si dëshirë, por edhe si provë materiale dhe provë historike një të shkuare të përbashkët dhe një të ardhme të përbashkët që duan të ndërtojmë përmes komunikimit. Megjithatë, Kumbaro nuk la pa përmendur konstatimin nga Ministria e Kulturës të shpërdorimit të fondeve restauruese për Muzeun Artistik të Durrësit, duke deklaruar se mund të ishte bërë një punë edhe më e mirë. Një pjesë e këtyre pasurive nuk janë administruar mirë dhe madje dhe kemi shpërdoruar disa aparat, kanë fjalën konkretisht për Muzeun Arkeologjik të Durrësit, për cilën shteti shqiptar dhe taksapagusit shqiptar kanë harxhuar jo pak para, por 142 milion për restaurimin e tij. Ambasadori italian Massimo Gajani pasi falenderoi pjesëmarrësit dhe realizuesit e ekspozitës, theksoi rëndësinë e bashkëpunimit për zbulimin e thesareve dhe pasurive të Shqipërisë. Dhe prezantimin e tyre sepse përfitimi nga këto pasuri kulturore është e rëndësishme për Shqipërinë dhe turizmin e saj. Nderuar teleshikues, përfundon këtu ky edicion lajmesh. Faleminderit që na ndoqët. Ndërkohë në kujtoj dhe faqen tonë zyrtare të internetit channelizuan.al ku mund të na ndiqni për të rjat më të fundit. Këtu ndajmi bashkë, natë mirë. Natë mirë.